janë Vladimirit, kemi ardhur dhe me kërkesë të hershme të komunitetit për të përfunduar një proces që kishim nisur në fakt së bashku, i cili është dorëzimi për eshtrave të Shën Juan Vladimirit, të cilat zbuluam që ndodheshin në fondin tonë muzeor të Muzeut Historik Kombëtar. Është një gjest shumë simbolik në fakt, sepse gjithmonë kemi qenë krenar për bashkëtesën fetare edhe për të gjithë ndërveprimin që shteti ka pasur me komunitetin, por që nuk deshëm që të ndalej thjesht në restaurimin e objekteve të kultit, ajo që është parë gjithmonë si mbështetja e Ministrisë Kulturës, por në këtë rast edhe me kalimin e lipsaneve të Shën Juan Vladimirit vërtet aty më afër komunitetit, dhe mendoj që është një nga gjestet shumë të mirëpritura dhe që shpresoj që do gjej më së miri edhe të gjithë mbështetjen tuaj më pas, sepse ka ashtu siç ka kërkesa, kanë edhe detyrime për mirëmbajtjen e tyre. Do të kemi kështu në vijim edhe një tjetër lloj bashkëveprimi, bashkëpunimi që nuk është thjesht për restaurim. Jam shumë mirënjohës të gjithë atyre që na ndihmuan. Ka qenë një proces burokratik i vështirë, sepse vetë kuadrët ligjore, siç e dini, duket në pamje të parë sikur nuk e lejonin një gjë të tillë, por aty ku qëndron vullneti dhe fal në fakt edhe mbështetjes së kryeministrit, e cili e ka marrë këtë kërkesë, e kemi ndjekur së bashku. E kemi përfunduar me sukses dhe uroj vetëm të mirat për komunitetin, duke e kthyer kështu në një atraksion vërtet të vonshëm. Këto kryeministër. Faleminderit. Lutfane që shumë të ndodhë të lirë atë i zotit. Shumë bukur. Kemi folur shumë për faktin që atrakcionet nuk janë vetëm objektet e kultit, po themi si objektet të cila duhet vizitohen nga turistët, por mbi të gjitha edhe për komunitetet. Kështu që jam e bindur që kemi kthyer në këtë lloj mënyre edhe një tjetër vlerë monastirit tuaj. Ku do i vendosni? Do jemi brenda në kishë, kemi një ambient ku është ka qenë varri i tij dhe kanë qenë lipsane të tij. I bekuar është Perëndia e ynë gjithnjë tani e për erë në jetën të jetëve. Amin. Dëshirojmë o Perëndia sipas mëshirës së Tij të madhe të lutemi të gjodhë mëshirë.
për krype shkopin ton andoni. Shumë kem në kryzot. Lutemi dhe për mëshirë jetë pa që shëndet shpëtim vështrim tjes dhe falje të mëkateve të shëngëtorove të përëmdim. Tanishëm që t'u falet çdo faji bërë me dashje apo pa dashje. Yeah.
kthejmë Zotit atë që i takon në Zotit. Dhe urojmë që edhe në vazhdim të kemi bashkëpunime të tilla me të gjithë autoritetet vendore, qendrore, edhe Perëndia t'ju bekojë dhe me shenjtorin e sotëm që na bekon të gjithëve. Edhe një herë faleminderit, mund të vazhdojmë tek sallë. Thank you.